mund të përfitojmë shumë dhe kjo do varet aq më shumë edhe nga metoda se si do i përfitojmë. Pra është njësoj sikur kemi një produkt shumë të mirë në dorë, profesor Ylli e tha, specificiteti i këtij testi është 99.85%, pothuajse absolut në krahasim me PCR-n. Sensitiviteti i testit është 85.48% krahasim me PCR-n. Është testuar në mënyrë masive, po i njëjti test që ka hyrë sot në Shqipëri para një muaji në Slovaki, besoj ju e keni përmendur në kronikat tuaja, u testua 2/3 e shtetit atje. Dhe në një testim aq masiv, atje bëri një ulje me 82% të prevalencës së virusit në vetëm 2 javë. Është një rezultat madhor, kuptohet, edhe me shumë më tepër teste se sa këto që kemi ne. Nga pikpamja jonë, spari informon për një herë personin në qoftë se është pozitiv apo jo. Dhe në qoftë se është pozitiv, duke qenë se false pozitiviteti i tij është pothuajse zero, ky është i sigurt.